Partizani, më shumë se një emër, një legend, thëndryshe një dashuri populore, që ndërtoj historinë një klubi shumë sportësh me shumë tituj dhe trofe, që nga viti 1926, kur vuri gurin e partë të themelit në Shqipëri. Një nga një, ishet e dikurshëm të skuadrës emblem, në gjitën shkallët drejt Palatit Kongreseve në Tiranë, që këtë herë ishte skuqur në vigjilje të një feste, 70 vjetore të Partizanit. Nga Vlora Uran Xhafa, nga Korça Jani Kaçi e Todi Vaso, ndërsa nga Fieri udhëtonte atletja e parë dhe rekordmen e njohur Sofie Meçe. Kam kaluar rinin time atje, në 3 vjeçar të bukur, edhe pse nuk qëndrova, nuk do të thotë që nuk më pëlqeu ndonjët e Partizanit. Të vetë tek Partizani në ato kohra ishte i soi sikur të shkuan në ekipin kombëtar. I dha futbollit shqiptar, sportit shqiptar, i dha kombit shqiptar, zhvillimit të sportit shqiptar, rezultatet të larta jo vetëm brenda vendit, por edhe në aktivitetet ndërkombëtare. Qofse Skënder Bëhi Korçë më dha ato mësimet e para të loj sportit, Partizani më dha lavdinë. Çfarë është Partizani për ty? Sa të them unë, lumturi, gëzim, përfaqësia e gjithë sportit shqiptar për mua. Por këta i janë vetëm disa prej 10% emrave të mëdhej të gjithë sporteve, madje jo vetëm në futboll, por gjithkusht prej sporteve ndjehi i vlerësuar. Muhamet Përmeti, Pata e thënë ndryshe, Robert Kuqo apo dikush tjetër, pohojnë dashurinë e një klubi dhe kënaqësinë e një përmetori të tillë. Partizani për ne është jeta jonë. Ne që i përtri jemi, që jemi pleq dhe jemi djemëtri, jemi në sajtë klubi sportiv Partizani. Është gjithçka. Partizani është jo vetëm për Kuqën, por për gjithë popullin shqiptar ka qenë një nga pikat ose kënaqësit më të mëdha të bashkë me klubet e tjera të fuqishme që kemi qenë në Tiranë. Nuk mungojnë as presidenti Mojsiu apo presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit Armando Duka, po ashtu dhe sekretari i Federatës Ilir Shulku që vjen po prej këtij klubi. Ndërkaq që smungojnë yjet e voleybollit si Lulzime Duka apo trashëgimtar të mëdhej të futbollit si Ledio Pano, pasardhësi i mbretit Panajot. Jam edhe shumë me emocione dhe shumë krenare sepse do marr një medaljon për motrën. Që ka qenë po voleybollist shumë e mirë Partizanit. Pano dhe Partizani. Po vet emri simbolizon Partizani dhe vet Partizani besoj se simbolizon mbi emrin Pano. Futbolli duket se ka zbritur në fush, me po të njëjtat yje si dikur kur dilnin kampion dhe fyenin madje edhe ekipe të mëdha të Europës. U sheh Astridziun, Lin Shllakun, Pelat Mustën, Kastriot Hysin apo Ilir Lamën, mikrofoni duket se kërkon të shkoj vetë për të marrë emocionin e tyre. Është një jetë, domethënë, erdha fëmijë dhe u rita, shikoni sot kam 58 vite në kuriz, 40 e ca vite i kam ke Partizani. Ju, si që djetë, unë kam dhënë jetën dhe Partizani, që i vogël dhe deri kur kam bëllë karjerën, është i vetëmi klub ku unë kam luetur futbol dhe Shqipëri, ku që është nostalgjia ime shumë e madhe, dhe më bëjtë qepi që sot ka këtë përvjetorët. Partizani, për mu, është i shkallitur në shpirtin tim. Për 15 vjetë me Partizanin, bashkë me shokjerë, kam dalë 7 herë kampion, 7 herë kupën Rubiks, 2 medalje të argjendat, një në Leipzig, një në Hanoi, dhe këna fitu me Rubiksin 70 në kupën e Balkanit. Partizani për mua është gjithçka, është një histori e gjallë, një histori e madhe, një shkollë e madhe për mes së cilës kam kaluar dhe unë. Ka qenë ëndra ime e cila u realizua. Partizani është legjenda e futbollit shqiptar, atë titull që i dhanë sot. Partizani është legjenda e futbollit shqiptar, në ai ekip ne kemi dalur që në moshën 18 vjeç. Dhe Partizani për mua është gjë shumë e madhe. Në te vion festa, një fest që do duket se i ngjan një vulkani, brenda të cilit vlaga janë këta tifozë, që nga starti e deri në finish shpalosën me thirrje dhe brohoritje vetëm dashuri ndaj Partizanit të zemrës. Pas klipit, me pamje të dikushme, fjalëve të përzjedhura nga Kastriot Çarrushi e Ilda Beleri si moderator të spektaklit, vinë dhe këngët dhe emrat bik të skenës nga Veriu dhe jugu i Shqipërisë, e pse jo, edhe jashtë këtij vendi në Trojës Shqiptare, duke justifikuar atë dashuri që ky klub kishte dhe ka geografikisht kudo në vendin tonë. Zyrtarisht, përshëndetja vjen
prej një prej figurat më të shqura të këti klubi, yllit basketbolit dhe njën nga organizatorët e festës, Agim Fagu. Sa do e bukur që ishte si fillim, do ishte shumë pak për të në bërë ne sot krenar. Atëherë, përse do t'jemi krenar? Për arsye kohe, unë do të ndaloj të kryesore, sepse më dështia e Partizanit nuk matet vetëm e kampionatet dhe ndeshjet e fituar. Partizani lidhi si klub sportiv i ushtrisë, u shndruar në një shkollë të madhe të sportit shqiptar, ashtu siç e quajnë në Universitetin e Sportit. Ministri i Arsimit dhe Sporteve, Lindita Nikola, e ka cilësuar Partizanin si një universitet. Kur e pyetëm Panajot Panon se si ndjehesh te klubi Partizani, tha, duke referuar një klubi tjetër, ishte shkollë, ndërsa Partizani është universitet. Ndërsa kulmi ishte dhënia e titullit Nderi i Kombit, që presidenti i Rublikës Bujani Shani akordoi për klubin sportiv Partizan. Sa emocione, po. Falenderoj nga zemra presidentin e Rublikës, për këtë ratë shmushme, për këtë ratë shmushme, për këtë si ka që i ka bërë punë së Partizan. Ju falenderoj juve të gjithëve, që bërë një fest të ashtë të bukur, të mrekullueshme, e cila hapë perspektivë jo vetëm Partizanit, për gjithë futbollin shqiptar. Ndërkaq që edhe vetë Federata Shqiptare e Futbollit ka vlerësuar Partizanin si një klub legend, po ashtu edhe katër prej emrave të shquar të këtij klubi, Miço Papadopulli, Bekush Birçë, Gjergj Thaka dhe Suleman Starova, që kanë merituar këtë titull. Nderimi s'mund të mungonte edhe nga presidenti aktual Gazdemi, që kërkon të rikthej lavdin e dikushme dhe titullin e munguar të Partizan. Jemi një Partizan konkurus, ne e lidhëm. Si Partizan nuk jemi të knaqur, jemi konkurus, jemi knaqur që dalim kampion, vite të jemi për para të dalim. Shumë protagonist janë gjitur atë mbrëmje në skenë, në një spektakl që ka zgjatur më shumë se 3 orë, që në fakt bukurin nuk e kishte vetëm atje, por dhe në salë, aty ku mira njerëz duar trokitën dhe brohoritën për një zgjim të vonuar dhe një emër të dashëruar. Partizan, medalet e meritës ishe një shpërblim moral, jo pak, por afro 300 sportis dhe drejtues merituan në këtë 70 vjetor të këti klubi. Juftojmë të shihni në vijim në fund të kësaj kronike speciale, e cila do të shërbej si një trampolin drejt një dokumentari për Partizanin në kërkim të lavdisë.